I Idërguar i posat i bashkimit e Europian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, u takua në Beograd me presidentin Aleksandar Vucic. Më herët, Lajçak tako i krye nëngëtësatorin e Serbis në dialogun me Kosovën, Petar Petkoviç. I është i qojitur drejtori i zyrës për Kosovën e qeverin e Serbis, duke dhe në detaje pas takimet, ta se bisedimet mes Lajçak dhe presidentit Vucic janë të vështira. Biseda mes Vucic dhe Lajçak ishte serioze. Presidenti e informoi për fajsuesin Europian për situatën me të cilën për balen Serbët në Kosovë. A i dha detaje dhe fakte për kërcenimin e përditëshmë dhe i tyre dhe levizjet e për shkallëzuara të Albin Kurtit. Zyrtari lartë ser vuri në dukje se është domos do shmëri shtencionimi i situatës në veritë Kosovës. Me 7 nëntorë, Lajçak vizitoj Prishtinën, ku diskutoj me përfajsusit e qeverizet e opozitës dhe projekt statusit të ri për asosacionin e komunave me shumit serbe. Dokument të ri si një model modern evropian ju prezentua Kosovës dhe Serbis nga 5 përfajsusit e bëhez dhe shtetë e bëshkërët Amerikës me 21 të torë, ndërko një takim në nivel kryë në gocetorësh me zbesnik bislimit dhe Petar Petkoviç është parashikuar të mbad me 16 nëntorë në Bruxelles, ku pritet të diskutohet për projekt statusin e asociacionit të komunave me shumicë serbe.